që kemi bërë. Të 10% thonë, ne nuk guxojmë ndryshëm me vepru. Jo pse s'dojnë, apo nuk guxojmë. Tregon fakti... Jo, edhe kur i pyet, pe ku na zguxoni, vuçiçi. Atë zguxojnë apri tina. Po këto instrumente që i përdorë, këta dy janë që i njofëm, kishë shumë kësi lokal sërbë, të cilët janë të ndikimit të tilë. Po, jo në dhe ata mjekrat e që janë... Jo veç mjekrat, jo ka dhe njës që i kje dhe institucionet Kosovës e që i kanë ndikim të tilë. Me frikë, me qështit e tjera. Po, se fat lokal, po. Po, janë të aspektit lokal, sepse o kriju kërë rjetë, edhe në është kriju. Unë besoj që këto veprime tash që janë dhonë prej Amerikanëve, kur të bohët publike një anartë vitit arshëm, për Serbin, atëhere vuqishit do t'i bjenë zhetoni në kokë dhe do të tëtë, oh, ku që ka u bo? Sepse flitet për te, drejt për drejt. Për vlonë e tina. Qa do të publikohet një anartë kushtimisht nga të informacionës? Ministria e Drejtësisë, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, jo thesari, do t'ja ndaloj hymjen, do t'ja blokoj të gjitha gjirologaritë e mundshme të gjithë antarëve të familjes Vučić, po jo vetëm tyre, po dhe shumë ministrave, ati vullinit e do tjerve, dhe shumë gjykatësve, prokurorve, me qindra, nuk është të veçnimo, janë diku ka gati 250 vetë, që janë listë e cila do të bohët publike, unë burimin e kom shumë të sigurët, pra i bje që Vučić në janar do shembet, kushtimisht, pasi nëse... E tash këtu puna e shembjes politike, kjo mund Serbia të ndryshet kuptohet. Ju e dini që Serbia e thot nga keni bombardue, nga keni bokshto, dhe nëse kë këthejet për Putinit, atëhere përveç sankcioneve që i avendos Amerika, po edhe Unioni Europian, sepse sot i than, e përkrahën, Serbin mund të asilin në ato vitet e 90-at Miloševićit, kërja pa të nëvendos sankcionet e i mershën njerëzit ka dy morë ka rogën. Nuk e dija i përfilet popullit sërbë, kjo qështje. Nëse dojnë me rënua politikisht, vetëm kështu do të veprohet. Por unë jam shumë i bindun që në zgjedhjet, që do të mbahen në prill, janë zgjedhjet presidenciale dhe zgjedhjet lokale në Serbi, do të kemi... Nëse ndodhin tërë këto zhvillime, si stuani ju në janar, zgjedhjet... Do të ketë natyrisht implikime. Por në Serbi... Ndryshime të rrjedhës së zgjedhjeve politikës dhe gjithçkaje. Në Serbi mund të kemi edhe atentate, vrasje, të ndryshme nëse... Në base tani dhe ka protesta gjithandej, rrugët në Serbia në thuaj se të blokuara vazhdimisht. Gjdo të shtune... Për shkak gjojat e atyre ligjeve... Kinezve që po dojnë mimor ati atë borën e Majdanpeku në krej, por këtu fillon. Edhe më starrojmë, para 2 vite kanë qanë opozita në Amerikë. Nuk në shkua gjilasi Jeremiqje e disa tjerë, nuk i ka pranua State Departamenti palidhje. Ata kanë dhonë informacionet shumë ta, edhe për këta dy këtu që po i shofëm, edhe për Vučićin, edhe për këtë lidhëshmërin e biznesit me politiken, edhe këte Vučićje ka thonë, edhe ndali kanë linquë publikisht, kushin një që i në shkuë në Amerikë me folek, së gjështje që ka të bëj me këtë. Pra ndaj unë presë që kërë reflektim, po nuk do tjetë veç për Serbinë, të kuptohme, edhe në Malëzi do të kjetë, që shtetë tila, në Macedonija ka reguluën Mohabetin, do të kjetë edhe në Bosnje, Amerika do të veproj, sepse nuk i ka dërgu këta 5 bunduzherat Amerikan në Balkan këtu palidhje që e nërë dhe kjo Eskobari gjithë ditë të shkuve të taku me gjithë kreret e shteteve për rreth, vjen edhe të na, po njëherë është ka i mërë mendimet e këtyre shteteve për rreth, dhe kam i posni porosi edhe për Zotin Kurti. Edhe në dhe Zotin Kurti du të ketë kujdes sjelljet ndaj njerëzve të partë të Unionit Europian, ashtu që pa ta ditë, për arsysë se Amerika i doli... Më shumë da e shëba, se bëja... Amerika e përkrahi zotin Borelli, se zotin Borelli nuk e përfaqëson vetën, e përfaqëson 29 shtetet Unionet Europian, ne po mëtojmë, po dëshirojmë. Po, kërë është i këndelur.